kofën e kena marrë, mushim 20 ditë me ujë dhe shkojna, qojna në frizë. Po bëhen më shumë se 20 ditë, që kur ka nisë të futet në vaskën, e improvizuar të mbushur kletë akull. Osh kjo aktori, Ermal Sadiku. Përshëndetje Gjen, ftoft minus 4, edhe ma ftoft është anena, dita 37. Milot, që po bëhen? A e mirë. Po sot është dita 37, kena vendosë me Milotë me bënë historia. Me kalëgju pak arsyet pëse pe gëbëj këtë sen. Na përbojna gati ujen, po ina me iftëft, tani po flasim. A di qëfar në TV me je? Pa ndirët. A përmerë që ato që ne? Oh, oh, oh. Që këmë kam e për djeshët. Dhe më thonë, për djeshët që iftëft. Për djeshët që iftëft. Unë përshkëllu ba gati. E unë e përzi. E mora pak si të shkerë se dyqysh marrë për nga kanë. Shtash, po bom. Po gati, të regoman të parën vëdo, a ki pos. Po besoj që masë në e ka fillu me u liru trupi, po masë kjo e nuk ja ka njësë që një vjetë i gjysë. Gati, me tush të ftaftë. Okej. Dhe aty tani akum një s'ka dalë me forcu imunitetin, tash është normal pak ma letë për mu, po gjithmonë është shtirë sepse u i fëthëft gjithmonë e ka një fashoku trupi edhe nuk është letë me përbalu. Tash une nuk është që të prej shumë, rri dikon 2 minuta dherin 5 minuta. Po qka është kjëp edhe pse e bëj është se stresin po ma hekë. Dhe punina shumë mirë kër pëdallë prej ujtë të thëftë. Muskujt po rigenerohen, do më thonë imuniteti mu ka rritë, ku më pasë probleme në ashtatë që thojnë me reumë, diqka kratë, gojtë masë, si kam që një vjetë të gjysë. Këtë senë e kumë njësë në ashtatë me thonë drejten njëbër. Dimit, ju i ftëftë shumë. A edhe verës është? Edhe verës është i ftëftë, atje në ashtatë ka njësë gjithë shka gati. Po dhe ka njës për njerëzët u i panë për një internet, si përshamu Wayne Hoffman është një tip që është mirë, në është ta publiku me ditë, mu inspiru. Përshamu, kërja këmë njës me bo, shumë njerëzë në kam pyjtë qka është kjo të kjo, po s'ju këmë përgjigjë. Sepse këmë pas qef ata në është ta vetë me hi edhe me provu, jo me provu, po me hi me ullumtu se qka është kjo që për bëj, jo me marë përgjigjën me njerë. Une normal që nuk ja preferoj njëzë me përvu për e rëpar, sepse do të një përgatitje fizike, psikike, po qëka është krejtë esenca, kësaj është ku mendja dhe trupi bashkohen në harmoni, ku mendja kontrolon trupin edhe vetën edhe vendos me i mrena. Gjithmonë është shumë rëndësishme frimarja, jashtë zakonisht pa frimarja, do me thonë një frimarja me pas në kontrol të amën, frimarin, për shambullu në njësi me 4 sekunda e marë frimen, 4 sekunda e maj, 4 sekunda e lëshej, 4 sekunda e maj, e kështu vazhdojnë, vazhdojnë. Po, me rëndësi është qaja. Hemë rana njëherë, masë një komet vetë edhe pse është një falloj arsye cilën e ki këtë masë kësoj punë. Reagimin e po është në fillim të qunë tërqet, po që tash nuk i kësi tërqet. Normal që ka tërqet. Jo, ashtu... Jo shumë diqka, sepse jo mësu me kohën, po ndo këtë pak interesant me dhonë këtë par interviste. Në qështë si e okej me dhonë interviste? Ja, jam. Ku më vendosën e dje, ku më kry këtë par misioni. Një arsye më ro pa këtë qoj. Ma treguve jashtë të kamerës, për vete që është e nevejsh me shumë. Arsyja jam kryesor është mi motivu djemët që me esë rrugës drejt punës, sepse përshë që në shështin ton ka shumë depresion. Dhe depresioni me në shërot me ushtrime, kur përgatit vetën, me... Së përdi që është me shpjegu, po... Me aktivitete... Me aktivitete...
ndryshme, për shkakun kjo është një aktivitet që mund ka ek me shëru depresionin që kam unë. Sepse na kena depresion, dikush nuk e sheh, dikush e sheh, po mund ka ndihmu. Nuk e shfaq, edhe kjo. Po sidomos se kam qëllimin për djem, sepse për shkakun çapo ndodh rastet e fundit, nuk kena këtë njëjt. Edhe pehojnë shumë djem. Unë një shumë familje, jo shumë familje, po se dia ku më takuna e familje që ka dhunë ose diçka, po s'ka rëndësi ajo. Me rëndësi është me inspiru, mu marrë me gjana dhe me gjithë dikën me folë. Please, ju kësha lu, gjene dikën, folni me dikën, nënë që se gjene dikën, folni me vetë vetën, besoni vetë vetës, kjo është mas me rëndësi. Po si është ashtë... Falënderit. Falënderit.